Fill pas incidenteve të ndodhura në uzinën e Gramshi dhe atë të Poliçanit, ku turist rusë dhe çek kanë fotografuar këto objekte. Qeveria duket se ka gjetur zgjidhjen për fatin që do të kenë këto uzina të dala jashtë funksionit. Pasi vizitoi dy ushtarakët e lënduar nga ngjarja në Gramsh, ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi deklaroi se qeveria po planifikon privatizim të këtyre godinave, pasi po kërkon investitor të huaj dhe vendas për t'i vënë sërish në funksion. Në këto kushte edhe ne kemi bërë mirë që nuk i kemi shuar përfundimisht industrinë tonë, që Poliçanin, Mjeksin apo Gramshin, sepse tani po mendojmë edhe jemi në kontakte me investitor vendas dhe tuaj për t'i rivendosur në punë. Do t'i jepim me koncesion. Do t'i vendosim në eficiencë. Deklarata e ministrit të Mbrojtjes, i cili deklaronte se qeveria po planifikon vendje në punë edhe të uzinës së Poliçanit, u bë pakor përpara se të publikoj lajmi që edhe pranë kësaj uzine ishin kapur 4 shtetas çek, dy prej të cilve po fotografonin ambientet e tunelit të brendshëm të kësaj uzine. Uzina mekanike Gramshit u ndërtua dhe filloi aktivitetin e saj në vitet 60 si një ndërmarrje shtetërore. Në vitin 1962 nisi prodhimin me pushk të tipit Simonov me kaliber 7.62 mm, nërsa në vitin 1974 u instalua prodhimi automatikut. Uzina është përdoru për procesin e demontimit dhe shkatrimit të municioneve, nërsa prej kosh ishte jashtë funksionit. Edhe uzina e prodhimit të municioneve e njohur si kombinati mekanik Poliçan, filloi aktivitetet në vite 60. Në fillim u vendos në pun linja e prodhimit të fishekut 7.62 mm dhe më pas me radh linja e prodhimit të granatave e minave. Gjatë viteve 94-97 prodhimi u ndërprej plotësisht. Pas vitit 2006, aktiviteti kryesor i kësaj uzine ka qenë demilitarizimi municioneve të tepërta të forcave të armatosura. Uzina u kthye në qendër të vëmendjes për shkak të pranisë së turistëve rusë dhe çek, të cilët kanë fotografuar objektet. Megjithatë, duket se prej kohësh kanë marrë edhe vëmendjen e qeverisë, e cila po kërkon t'i vendosë sërish në funksion përmes investimeve private.